Now, I'm gonna take you on a trip. Start spreading the news. Sa morën vesh që tu ka këndu Pink, Jay-Z, Avril Lavigne, është edhe një nga lokalet më të famshme në New York, ndoshta më i bukur. Ndoshta neve nuk kemi kënduar në një vend kaq bukur, dihem se. Për mua që era e parë si kantautor, do thoja, më thënë se ishte një gjë shumë e bukur që ndodhi gjatë jetës time kjo kthimi nga kompozitor në kantautor. Unë në Albani gjithsesi jemi kantautor që shkrim një muzik elitare, një muzik që duhet dëgjuar. Pasuron duhet dëgjuar, po e pasuron fonotekën e gjërave origjinale të muzikës shqiptare. Jo, po shpon që është bukur për artistin si ne, Vime Vasile, sepse është frymëzues, është ëndra e të ardhmes, një fjalë multietnik. E duan shumë Shqipërinë, ka nostalgji për të dhe pa diskutim që mbështesin artistët shqiptarë. Pa e që e dhe tani të prezentojnë Alban Filera. Yeah.
shumë fola në telefon.